Jetësimi nisi në fillim të mandatit, e finalizimi është në Pragë në fund të ti. Projekt ligji që rregullon kriptoasetet që u premtua nga viti 2021, tek këto ditë pritet të futet në agjendë për votim nga deputetët në lexim të parë. Është dërguar për opinion në qeveri, e janë konsumuar 30 ditë të cilat qeveria i ka afat për të kthyer komente dhe tashmë kryetari i kuvendit ka nënshkruar procedimin e mëtutjeshëm të nismës ligjore. Grupi iniciator është optimist se nisma ligjore që rregullon funksionimin e monedhës digjitale ka lënë në këtë sesion. Deri në fund të korrigut, kur është edhe afati rregullt i punës së sesionit pranveror, ka kohë mjaftueshëm për shqyrtim edhe këtij projekt ligji, por edhe të tjerave që mund të vinë tashmë në lexim të parë. Por monitoruesit e kuvendit janë skeptik për këtë, bazuar në dinamikën e legjislativit. Mungesës së një vullneti për të, le të themi, themeluar për të krijuar atë shumicën e vazhdueshme në organet e kuvendit. Unë e shoh të vështirë miratimin e këtij projekti ligji për gjatë kësaj legislature. E nëse shkohet në zgjedhje pa u miratuar, krejt puna rrezikon të kthehet në pikën zero. Si dokument mbetet në regjistrat e kuvendit dhe në rastin e krijimit të një qeverie të re pas zgjedhjeve, mund të adaptoj projekti ligjin në fjalë ose të zhvilloj punime të reja. Nevoja për futje në kontroll të përdorimit të kriptovalutave po konsiderohet e madhe, pasi vlerësohet si industri në rritje.